Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi së bashku me intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik. Këtë javë vendosëm të trajtojmë një temë e cila në opinion kaloi disi si pa u trajtuar dhe analizuar, dhe ajo është për shkëputjen e lëvizjes Besa nga grupi parlamentar i koalicionit Mundemi. Pse nuk munden më? Përgjigjet më të hollësishme do të jep koordinatori i deputetëve të kësaj partie, Kastriot Rexhepi. Mirë se takohemi për herë të parë, zotë Rexhepi. Së gjitha, faleminderit për ftesën. Zotë Rexhepi, lëvizja Besa asë si të ratohet. Në opinion ka një përshtypje, sikur asë në opozit edhe asë në pushtet vendi vend nuk e zënë. Çfarë po ndodh realisht? Apo ndodh diçka brenda partisë Besa? Mendoj që ta komentoj njërë hyrjen, që parashuat pytjen pëse nuk munden ma, unë mund t'ju bindë që munden me edhe më shumë edhe më mirë, dhe në veprimin ton politik mbas zgjedhjeve parlamentare, ku Lëvizja Besa ishte partneri më i madh mbas LSD-s në atë koalicion, koalicioni fitues, i cili mori mandatin për të formuar qeveri, kështu që tash jemi në vazhdimin e aktivitetit si pjesë shumicës, si parlamentare, ashtu edhe në qeveri, duke u munduar që të ecim përpara projektet e para në programin qeveritar. Mendoj që jemi shumë rahat, jo nga aspekti i pozitës, mirë po nuk ka kurfar probleme ose turbulenca, vazhdojnë aktiviteti partisë politike si në parlament përmes deputetëve të saj, si në ekzekutiv përmes përfaqësuesve të saj, si ministra ose zëvendësministra, dhe po ashtu të gjitha pjesët të strukturave të partisë, të cilat do ndihmojnë që të japin kontributin e tyre për të në çdo projekt ligjor që do të vjen në shqyrtim, në miratim në parlament, për ta përmirësuar jetën e qytetarëve dhe sistemin politik të shtetit në të ardhmen. Kur e nënshkruat marrëveshjen e bashkëpunimit të koalicionit parazgjedhor me LSD-n, a e parashikuat se mund të ndahen nga koalicioni, domethënë nga grupi parlamentar, pasi që sa e maj men unë derisa ju kam djekën në gjatë fushatës, nuk është se i keni përmendur se mund të ndahen nga grupi parlamentar i koalicionit para votuesve, nuk i keni përmendur apo? Ka që edhe kemi përmendur në gjatë fillimisht duhet ta përmend që koalicionimi parazgjedhor me një partije kushtimi shqiptare, me një parti Maqedone, ndodhi prerë të partë si koalicion parazgjedhor, dhe ishte një hap i guximshëm, i cili partiste një risi dhe një kontribut për një ardhmëri më të mirë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Gjatë fushatës, gjatë pas formimit koalicionit, kishim pyetje për çështjen e veprimit, dhe ne pre atëherë e kemi paralajmëruar, por edhe në komunikimin ton intern me partnerët e koalicionit, që në parlament, për shkak të subjektivitetit të partisë politike Besa dhe specifikës dhe mundësisë më efektive të veprimit, që aty do të veprojmë në emër të partisë tonë, por si pjesë e koalicionit. Thotë, nuk bëhet fjalë për shkëputje, bëhet fjalë për një riorganizim brenda për brenda koalicionit për veprim më efektiv të deputetëve si grupe. Ekziston si dilemë pse u bashkuan, pse bën koalicion parazgjedhor nëse tani ndahen nga grupi i parlamentar e cekë edhe në fillim nga koalicioni Mundemi. Pse? Cila ishte arsye atëherë që u bashkuat tani grupet janë të darë? Koalicioni parazgjedhor ishte për të dalë në zgjedhje dhe për t'i ofruar një opcion votuesve i cili do të i fiton zgjedhjet, gjë që ndodhi, që morëm 26 deputet kundrejt 24 koalicionit të ardhshëm, ndërsa sa i përket veprimit në parlament, thot nuk bëhet fjalë për shkëputje, ne jemi pjesë shumicës parlamentare, jemi në koalicion me edhe mbetutje me partitë e koalicionit Mundemi, mirë po veprimi jonë si grup i deputetve është në emër të një grupi deputetëve të Lëvizjes Besa për të patur aktivitet më efektiv dhe të kemi në të kontribuojmë në efektin e deputetëve tanë, po edhe si pjesë e shumicës parlamentare. Do flasim edhe për grupin parlamentar i Lëvizjes Besa pak më vonë, po më intereson se si reagoi lideri i LSD-s kur i kumtuat se
po dojni pak veprime tuaj politike të veçon, të themi nga koalicioni mundemi. Si reagoj ai? Nuk e kam fjallin për komunikatën e LSDM-s që dul nëse nuk jam gabim 5-6 orë pas e opinioni u informua për këtë vendimin e Lëvizjes Besa, po qëfar qeter ju tha juve? Shifni, se përket çështjes të kumtimit dhe daljes në opinion të... Si reagoj? Po, të këti veprimi ishte në atë javë kur duhet që të paraqiten si do të veprojnë deputetet në grupe parlamentare apo në grupe të veçanta. Ne si u thash edhe paraprakisht këto çështje kemi biseduar, s'ka pas kurfar reagimi për shkak se është ditë me një fjalë dhe ka qenë në koordinim të përbashkët për një veprim me efektiv. Thotë nuk bëhet fjalë për shkëputje, ose ndryshim të rrugtimit mbas zgjedhjeve, por është vazhdimësi dhe mënyrë që si të bëhet veprimi sa më efektiv i deputetëve. Ka disa përparësi procedurale dhe mundësi të cilat i mundëson rregullorja e Parlamentit të Maqedonisë, të Republikës Maqedonisë së Veriut, kur jeni si grup i veçantë dhe kur jeni si grup në një grup, kur për çështjen e paraqitjes në diskutime, pjesëmarrjeve procedurale, kështu me radhë, dhe kështu na mundëson me një fjalë që të kemi një kapacitet të shtuar të veprimit si koalicion edhe duke vepruar si ne si deputet të Lëvizjes Besa. Të shërëm tani... Kështu që nuk ka pas asë një reagim, ka patur interesim të math nga mediumet, a ditë unë kanë dhënë deklarat për media, kemi dhënë edhe deklarata në kërkesët të mediumet të ndryshme, dhe të gjitha kanë qenë në një vij që nuk bëhet fjalë për shkëputje, por është një veprim strategjik për veprimtari më efektive në Parlamentin e Republikës Maqedonisë së Veriut. Duke marrë parasysh se kemi dy grupe tani. Grupi i parë është faktikisht trupi votues të Lëvizjes Besa, të cilën e votuan në zgjedhjet e 15 korrikut bashkë me koalicionin Mundemi, apo. Dhe nga ana tjetër është partneri juaj të koalicionit që bashkërisht keni garuar dhe keni fituar një pjesë e madhe e votave shqiptare. A ka këtu tradhti ndaj njërës pak? Jo, as pak, për shkak se përsëris edhe një herë, bëhet fjalë për strategji të veprimit. Edhe në të kaluarën, parti politike që kanë qenë pjesë e koalicionit para zgjedhor, ku ka udhëquar LSDM, po ndoshta edhe në koalicionet tjera që kanë qenë të udhëquar nga VMRO, për aty nuk kam informacione më konkrete, edhe në të kaluarën, ka pas veprim të deputetve dhe partive që ka qenë pjesë e koalicionit prazgjedhor dhe pjesë e shumicës parlamentare të paraqitur si deputet të partisë përkatëse. Si për shembull ka qenë partia DOM, parti tjera, e kështu më natë, të çështje e përcaktimit strategjik të veprimit. Në një moment edhe VMRO në zgjedhjet e kaluara, po 10 grupe parlamentare paraqiten, brenda për brenda prej partisë. Por asgjë nuk është e rastëtishme për kërkë. Thot, nuk është kjo diçka në një çështje që ju mundoheni që ta bëni, por është një veprim me një fjalë, një pozicionim, më tutje vazhdon koalicioni, si para zgjedhor dhe pas zgjedhor, ne fituam zgjedhjet 15 korrik, neve jemi duke qeverisur tash me qeverinë e Republikës Maqedonisë së Veriut, së bashku, janë bashkangjitur edhe partitë tjera si partner, jemi në komunikim të shkëlqyeshëm edhe brenda për brenda grupeve parlamentare, jemi, thotë, në çështjen e përzgjedhjes të komisioneve, është bë delegimi i përfaqësuesve, duke u koordinuar koalicioni me deputetët e Lëvizjes Besa për përfaqësimin e drejtë. Thotë, nuk është që ne kemi dalë nga koalicioni dhe po kemi veprimtari tjetër. Jemi pjesë e shumicës, jemi me partnerët tonë dhe do të vazhdojmë edhe më tutje. Qartë jemi deri në këtu, po tentoj të gjej logjikën, edhe pse është shumë e vështirë të gjesh logjikën në politikë, se asgjë nuk ndodh rastësishme. Ja, do t'ja punë praktikën, një logjikën, nësot që të mund pak t'i keni në mënyrë të sqaruar qka janë mundësit. Si për shembull një seancë parlamentare, kur miratohet renditës dhe kur hapet diskutimi, tash edhe për shkak të mos pajisjes me aparaturë elektronike, për shkak të pandemisë, neve mbajmë seancat plenare në një salë tjetër, jo në salën që është për seancat plenare,
Dhe duhet që të paraqiteni për nëse do të dëshironi që të merrni pjesë në ndonjë diskutim. Nga ana tjetër, ndoshta gjatë diskutimit keni dëshirë që të kyçeni me tutje për shkak se debati dhe diskutimi e sjell nevojën. Kjo është e pamundësuar përveç nëse doni që të replikoni ndonjë prej deputetëve në rastin kur keni grup të deputetëve, kur janë të regjistruar si grupi veçan, atëherë mund të bëni intervenime procedurale, mundeni të kërkoni fjalë gjatë gjithë debatit, ka një kufizim, mirë po, nuk do të thotë që bini në regullon se nëse nuk je paraqitur për në fillim, nuk mund të marrësh fjalë. Thotë, kjo është një nga ato mënyrat e veprimit me efektiv. Dhe kishim në rast konkret, është atë ditë kur ne u regjistruam si grup, doli dhe kishte një intervenim procedural nga deputet i një grupi parlamentar, duke dhënë informata të gabuara, jo të sakta, të cilat mundeshin të sillin huti në opinion për shkak të punëve politike të tyre, dhe unë kisha reagim procedural dhe dhash sqarimin që si ishte gjendja faktike duke u bazuar në rregullore. Nëse nuk je grupi veçantë, këtë nuk mund ta bësh, mund ta bëm vetëm se koordinatori i grupit, në atë rast në dushë që të jemi vazhdimisht të presim që të reagon koordinatori i 26 deputetëve. Kështu mund të reagoj edhe ai, mund të reagoj edhe unë, dhe të gjitha reagimet përderi sa jemi pjesë e koalicionit qeveritar dhe shumicës parlamentare, do t'jenë në të mirën e dy anshme me një fjalë post, para se gjithash në të mirën e qytetarëve dhe votuesve. Do të thotë se ky vendimi i Lëvizjes Besa nuk ka të bëjë për shkak të pakënaqësisë eventuale me ndarjen e pushtetit të shallonave etj. etj. Jo, as pak. Lëvizja Besa ka thënë edhe në deklaratë edhe nga ana e kryetarit dhe eksponentëve politik, edhe në periudhën parazgjedhore, po edhe pasgjedhore, që nuk është qëllimi primar i Lëvizjes Besa pozitat për të akomoduar ndonjë nga përfaqësuesit të Lëvizjes Besa në një pozitë të caktuar, qoftë në ekzekutiv, qoftë në pozita tjera, ose shallona tjera, me rëndësi është që të bëhet përmbushja e pikave programore të cilat ne i kemi inkorporuar në programin e përbashkët në periudhën parazgjedhore dhe tash që është pjesë ose programi qeveritar, dhe të mundemi që të kontribuojmë sa më shumë. Ne duam të lëmë vulë, jo të mbajmë mend me persona që kanë qanë ushtrues në detyrë, por me projekte konkrete, ashtu si dhe kemi bë si parti opozitare, kur gjë ndryshimeve kushtetuese, ne si parti politike qëndruam deri në moment fundit dhe kemi katër të arritur të cilat janë direkt në dobin e qytetarëve shqiptar, por edhe të gjithëve në shtetë. O, sa drejtori ju takuan? Sa i përket drejtorive, në faza në parë është biseduar për ministrit, mandej e zëvëns ministrat, dhe si e dini edhe pre mediumeve, ende në këtë fazë duhet të fillojnë bisedimet rreth koordinimit të ndarjes të përgjësive edhe në shërbëllat tjera. Dheri në këtë moment, nuk ka patur bisedime konkrete dhe nuk kemi informacion të sakt, nuk mund të dalim, të të tregojmë që me cilat drejtori... Kanin dë një numër që mësa ju... Nuk dë shpekuloj, përshkak se normal... Po kjo proces duheshte që të fillon edhe para 2-3 jave, mirë po normalisht përshkak të zhvillimeve politike dhe udhëtimeve disa përfaqësuesve në vizitave. Pra, kam betur që të besoj që ndoshta brenda kësa jave, nëse gjatë fund javës, që të bisedohet në këtë drejtim. Por, në momentin që do të kemi informacionin, në transparente, do të informojmë opinion. Du, diçka t'ju pyes në lidhje për ata që përmendet për gjurmat dhe vulën e Lëvizjes Besa ndër gjithë këto vite, sa jeni në skenën politike. Si dihani të vetëdijshëm, zotëre Xhepja, se në opinion ka një përshtypje si kur... Në faktikisht, nëse shkoni kur e kam përgatitur këtë intervistë, nëse shkoni në Google edhe shkruani emrin e partisë tuaj, më shumë ju dalin lajmet që kanë të bëjë Lëvizje Besa unda, unë përqa, etj., se sa diçka tjetër ose që keni politik platforma. Ato shipen, po sikur janë nën hije. Pyetja është pse e ka Lëvizja Besa këtë yll? Shifni, çështje e përfaqësimit në lajme, në internet, në mbulesën e portaleve të mediumeve, mendoj që atë duhet ta komentoj, është çështja e politikave të mediumeve, çfarë lajme nxjerr, për cilën parti e përfaqëson kështu me radhë.
ne dim, dhe besoj që edhe ju duhet pajtoheni, që mediumet nuk mund të imbulojnë të gjitha aktivitetet, të gjitha partive politike, dhe çdo herë shkojnë me prioritizim. Në rastin konkret, si parti opozitare, kemi patur vështirë që të mbrin lajmi jon të shpëndahet, se kemi thirrur preskonferenca dhe nuk kanë marrë pjesë gjitha mediume, s'ka që interesim, çdo herë duan të mbulojnë dhe do një parti e cila është në ekzekutiv dhe që ka veprim të direkt. Normalisht, çështja e pjesës kur një numri antarëve u shkëput nga Lëvizja Besa, pati mbules mediatike, ndoshta ishte diçka që është më atraktive për show dhe lezueshmëri. Mirë po, kjo në asnjë moment nuk mundet të shlyjë veprimtarinë Lëvizjes Besa me vulën e saj në veprime konkrete. Po kthejmë edhe një herë. Gjatë ndryshimeve kushtetuese, që ka qenë një nga premtimet e Lëvizjes Besa, se në momentin kur do të hapet kushtetuta, do të ngrejmë çështjet të cilat kanë të bëjnë me shqiptarët. Po edhe me qytetarët janë në vend, ne diskutuam, debatuam, dhe në fund arritëm një marrëveshje cila rezultojti me një marrëveshje të shkruar me qeverinë e atëshme të veçur, po ashtu nga kryeministri aktual, ku u pranuan 4 kërkesa të Lëvizjes Besa, një nga të cilat ishte edhe grafa etnike në letrën e njoftimit, në atë mënyrë që të mund të kemi të shkruar përkatësinë tonë etnike si mundësi opcionale për qytetarët, dhe e cila do t'i neutralizonte keqkuptimet e ndryshme të cilat mund të vinin nga definimi i parë i shtetësisë të qytetarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe po ashtu prej të parë në kushtetut, në tekstin e kushtetutës përmendet me një fjalë kombi shqiptar, për para ka qenë vetëm i përmendur në preambull, me insistimin tonë është vendosur edhe çështja e interesimit të shtetit për diasporën, edhe çështë pjesë e popullit shqiptar. Këto janë veprime konkrete, janë dokumentet, arkivat të parlamentit, kush i ka dorëzuar amandamentet, dhe dihet se deri në momentin e fundit ne ishim në bisedime, jo të leta, në negocim me shumicën parlamentare, por po ashtu ishte e kyçur edhe si një pjesë e rëndësishme në shumicën e 2/3 edhe të deputetët të cilët ishin të ndarë nga Vëmëroti Komunea. Për dallim nga partitë të tjera politike të cilat nuk në mbështetën, ose në sulmuan, në penguan, ose disa që gjatë rrugëtimit deklaruan, por nuk vepruan, neve deklaruam dhe vepruam dhe elam atë gjurë me cila shumë shpejt do tjetë si vinë në konkretizim gjatë bares ndryshimit të ligjit të për dokumentet personare, për letër njoftimit. Kështu që ka patur veprime që Lëvizja Besa i ka bërë vazhdimisht dhe ka lënë gjurë, mirë po është çështje politikës redaktuese të mediumeve, çka do të përfshin, të gjitha këto janë të përmendura në webfaqen tonë, në fanpage-in e kështu me radhë. A mund të shpjegojmë publikun e gjerë, zotri Regjepi, çfarë përfitojnë shqiptarët ose mbështetësit e Lëvizjes Besa dhe si në çfarë mënyre dhe forme do të veprojnë tani më tutje deputetët e Lëvizjes Besa në kuvent? Përveç këtë. Në thotë, qytetarët e Lëvizjes Besa, mbështetësit e Lëvizjes Besa, qytetarët e Republikës Maqedonisë së Veriut, mbështetësit e Lëvizjes Besa, por e të gjithë do të përfitojnë për mes të veprimit të deputetëve Lëvizjes Besa, se o tjenë në zëri i përfasimin të tyre dhe zëri i ngritjes të presionit ndaj institucioneve për implementimin e programeve të cilat janë paraparë që ti realizion kjo qeveri. Ne jemi të vetëdijshëm se programe ka patur në të kaluarën, si nga partitë politike, po si edhe nga shumicat, mirë po ka patur shumë projekte të cilat janë zvaritur dhe nuk janë implementuar. Ne kemi një nga pikat e dhimshme reformën e gjysorit, do të sundimin e të drejtës, një nga prioritetet e kësaj qeverie është lufta kundra krimit dhe korrupsionit, do të luftohet fenomeni dhe percepcioni, por edhe situata e të paprekurve, të pandëshkuarit, e pandëshkuesmërisë. Në aktetin tonë, do të ashtojmë presionin që të implementohen sa më shpejt, që të përmirësohen, se derim tani kanë qënë të premtuara. Si Lëvizja Besa, po ashtu kemi vënë edhe projekte konkrete
që kanë qenë pjesë programore të Lëvizjes Besa, siç është çështja e bërjes të malit qar, si në katyres në kategori të parkut nacional. Dhe vesh do të formohen grupet punuese që do të punojnë në këtë drejtim që edhe malit qar, ku e dini që Shkodra e Diellit me si një rezort të jetë hyjë dhe të bëhet një park nacional ku do të ketë më shumë kujdes dhe investime nga shteti. Kemi patur premtime dhe terminalin doganor në pikën kufitare në Jazhinc, për shkak se ju e dini që është një arterje si a lidh direkt Republikën e Kosovës me pjesën e Pologut, dhe do të realizohet transformimi i dhe bërja e kapacitetit të në Tetovë këtë si klinik universitare, më zvjen puna që pacientët nga Pologu të vinë për çfarë do intervenimi pak më të vështirë në Shkup, por ta ketë ti të mbuluar me ta, si dhe shumë projekte tjera të cilat i kemi vendosë dhe i kemi premtuar. Pikërisht këtu e kam dhe pyetjen ose nën pyetjen si pas regulorës, e përmendet e pak ma heret që të kryot grupi parlamentari deputetve nevojtën së paku 5 deputet, që aktualisht, dere në këto momente, nuk është që i keni. Pyetje është sa munden ju vetë të arini në lidhe me përshemu për ngritjen e zërit, problemeve të shqiptarve në kuvent edhe këshu me rath? Praktika ka treguar që edhe partit të cilat kanë patur dy deputet e kanë ngritur zarin më shumë, sësa partit i kanë patur 10, po edhe më shumë, dhe kanë mbrirë më shumë. Një tregova, mos këthejmë përsërit e shembol i konkret. Ama nuk mund të parashtroni për shembol propozim ligje, gjithë mund të tjeni të varur nga në shkrimet e tjerve? Fillimisht të propozim ligje mund të vinë nga qeveria, ne jemi pjesë e qeverisë, ne kemi ministrin tonë, i cili atje do të jepë kontributin e ti dhe do të insiston, pëse ministri nuk është vetëm se përgjegjes për digasterin e ti dhe fushën e që bulon digasteri ti, mirë po ajo është pjesë e qeverisë dhe vendimet meren me konsensus, që do në të thotë çdo propozim që vjen edhe nga digasteri tjera, por edhe ajo mund të propozojnë nga fusha tjera projekte të ndryshme të cilat do të ishin mbuluar nga qeveria, po ashtu ka mundësi të parqetet nga një numër i qytetarve me nënshkrime, ose me një numër të deputetve. Normalisht, duke qenë pjese në bashkëpunim me koalicionin, por edhe me deputetet që nuk janë në shumicën parlamentare, do të, nëse të ketë nevoj, do të ngremë çështje dhe propozim ligje duke kërkuar mbështetjen e tyre. A jeni në kërkim të deputetit të PS për të formuar grupin parlamentar? Shifni, neve jemi të hapur me një fjalë për bashkëpunim dhe normalisht bëhen riorganizime, rigrupime. Nuk është kjo hera e parë, nuk është diçka e re, ne jemi të hapur për bashkëpunim, ne kemi patur mundësinë edhe të organizimit edhe brenda për brenda koalicionit. Mundemi, ju thash, për një veprim me efektiv, ka patur edhe zara, edhe kontakte rrethjes të mundësisë të bashkimit edhe të deputetëve nga grupat tjera parlamentare, mirë po në këtë moment nuk dua që të... Si keni punë të me Mendu Thaçin, a mund të tajtu në bashkëngjitet? Zotë Mendu Thaçi, si kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, është pjesë e shumicës qeveritare, kemi partner koalicioni, kemi komunikim korekt me të, kemi kolegë, edhe aty në afërsi, gati se në anën e njëjtë ulemi dhe kemi komunikim korekt. Flasim për grupën parlamentare, a mund të... Thash, nuk dua që të hyjë në supozime, në shpekulime, kemë përgjësi politike, thot, dheri sa mos të ketë diçka konkretisht, nuk kisha dashët komentar. Si keni punt me ish kolegët tuaj nga alternativa, a keni pasur takime në lidhe me ata për t'ju bashkën gjitë? T'ju them të drejtën, në parim, jam tip i cili, por edhe kolegët e mi që janë deputet, i cili komunikon me gjithë, është i gatshëm të komunikon me gjithë që duan të komunikojnë. Fundit, jemi një organizim të përbashkët dhe do punën ndo njëherë që të ketë edhe komunikim qofte dhe minimal. Për fatë të keqë, disa për e tyre refuzojnë që të komunikojnë, me disa kemi komunikim, të zdo do të nësjelë puna që do të jemi në grupet përbashkëta punuese, ku do duhet të ketë një komunikim formal, të nuk do në thotë që dikush duhet të ketë raportet e mira, por e ka obligim që të komunikon në atë minimumin e komunikimit për funksionimin pra ty ku jemi.
pas do një kontakt direkt me ta, s'kemi pas edhe nuk ka patur nevoj me një fjallë që të kemi. Por... Po, më falni që drepres. A është të vërtet informacionet e mija nga kuvendi, para se të përgadis intervistën, të regojnë të kundër tënë dhe në këto momentu ju në pysa ka gjithë të vërtet. Në lidhe me këto, se sikur Levizia Besa, përfaqësuesit e Levizjes Besa, janë takuar me disa deputet të opozitës shqiptare, alternativës dhe aleancës për shqiptarët, madhë janë takuar, kam biseduar për një bashkëpunim eventual, ndërsa me të dytin keni dërguar mësit. A ka gjithë të vërtet në këto informacion? Unë nuk kam informacione, tila për atë zdoj informacione cilin nuk e ka mund dhe nuk është diçka ndë një veprim zyrtar, nuk duhet që ta komentoj, si u thash, ne jemi aty mbrenda dhe kemi komunikim deputetet gjatë pauzave, gjatë seancave, komunikojnë njëri me tjetrin, varësisht nga raportet që i kanë. Ama linja hapsir për bashkëpunim eventual, nuk jeni të prerë kështu, se... Neve nuk kemi mbyllur derën asë njëherë bashkëpunimit me asë një, për fatë keqë kanë qënë tjeret të cilët e kanë refuzuar bashkëpunimin me Levizjen Besa. Du t'ju bëjë dhe një pyetje hipotetike, ndoshtë të përsëritem, po du të dëshiroj të japë të mundësojmë përgjigje publikut, a është me një pyetje hipotetike ose një situatë hipotetike. Nëse në të ardhmen, për shembul, supozojmë, propozohet një liqë të ri që është për shembul në dëmë të shqiptarve dhe ose është në nuk është në dobi të shqiptarve. Më intereson ju si deputete televizijës Besa, po jeni në qeveri, por sa ju, si do të votonit ju në këtë rast? Me këtë pyetje hipotetike du të edhe njërë të them të mundësoj një përgjigje publikut se a keni guxim, a s'keni guxim të kundërshtoni LSDM-n plasim për çështjet shqiptare. Shqipni është, thot, çdo pyetje është legjitime, mirë po dihet dhe nënkuptohet përgjigja. Ne jemi parti politike e cila është themeluar për të përfaqësuar dhe për të përmirësuar gjendjen e shqiptarëve në vend, kështu që çdo projekt që do të vjenë jo në dëm të shqiptarëve, por në dëm të cilit do grup etnik ose qytetarin në vend, ne nuk të mbështesim. Dhe asë që mendojmë që do të vjenë në momenti dhe situata që të imponohet në hojë projekti ku atit të dëmtuar do një nga etnit, kjo koalicion do të mundohet që të avanson të drejtat kolektive edhe të shqiptarve, por edhe qytetarve tjerë që jetojnë në Republikën e Qeverisë së Veriut, në atë mënyrë që të kemi një harmoni më të mirë të ndërsjellë mes qytetarve, për të rukëtuar më lehtë drejt bashkimit evropian nga jemi nisur dhe në asë një moment nuk do të shimë bështetur qëfar do projekti i cilë kështë qënë në dam të shqiptarve, por edhe qytetarve tjetë të Maqedonisë së Veriut. E dhe një situatë së qarojmë dheri në fund, të kjo vendimi, të përjashtojmë faktikisht, këtë vendimin e Levizjes Besa nuk ka të bëj përshkak se afrohen zgjedhjet lokale. Larë kanë zgjedhjet lokale ende, veç ende s'janë përfundu mirë këto zgjedhje, edhe disa parti ende janë në atmosferën e fushatës parazgjedhore parlamentare, ende s'janë formësuar institucionet komplet, ende sekretarët shtetëror nuk janë të emëruar dhe të vendosur që të mund të kompletohen ministritë si dikastere, dhe mendoj që normalisht partitë politike është një regullë kërë mbarojnë zgjedhjet parlamentare, zdo zgjedhje kërë mbarojnë të nesëm e në fillon pregatitja për zgjedhjet tjera, por nuk shofim në atë dimenzion dhe nuk është ky veprim në atë dimenzion, përshkak se ne jemi pjesë e koalicionet. Do në thotë që nëse kej grupë të veçandë, po së qanke në bashkëpunim me... Atëre një duhet dalësh fare që të regojsh nëse të ishte puna për të shka, por ne ju të regova, veprimi ishte për një efektivitet më të mirë, zgjedhjet lokale nuk janë larkë, janë... Vjenë era jashtë, kur dalim, diktohet era e zgjedhjeve lokale. Në vjeshtë, mirë po, ende janë herët, mendoj që dikundin pas janari do të ketë veprime më konkrete për pozicionime rreth zgjedhjeve lokale. Është një rreth jupisë dhe me cilën partit do këshit bashkëpunuar? Po, nuk kemi diskutuar, nuk kemi bërë një analist të tilë,
Dhe ajo do të kur do të vjenë koha, do të të debatojmë. Edhe për në fundësi keni punë me BDI, bashkë keni në qeveri? Sif, ne jemi partneri koalicionit me BDI, kemi një komunikim korekt ku ka të bëjë për projektet në dobit e qytetarve dhe vetë puna kërkon që të ketë një koordinim për mes deputetve në veprimin me efektiv, me përqend në trupa punus në seansa plenare. Kjo është, thot, tani për tani. Shpresojmë që edhe në ekzekutiv do të ketë një bashkëpunim mes partnerëve të koalicionit. Është ende herët, që s'mund të bëjmë një vlerësim si do të funksionoj, si do të varet edhe nga udhëzit, barcit e funksioneve në institucione, si do të kenë ato qasje. Ne jemi të hapur për bashkëpunim me çfarë do palet në çdo projekt si do të cilën të mirën e qytetarëve. Zotë Regjipu, në ka që pytje pate për këtë intervjistë, nëse keni diçka për të shtuare që nuk ju kam pytur urdhroni? Ju falenderoj edhe njerë për mundësinë dhe shpresoj që sa do pak i dhamë sqarimet, jemi të hapur çdo herë dhe të gatshëm që të jemi mysafirë të juaj për t'i dhënë informacione sa më shumë opinion. Zotë Regjipu, faleminderit që ishit pjesë intervjistës javore në TVMD. Faleminderit edhe ju. Të ndërruar të rishikues, ne këto e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miropafshim javën e ardhshme.